السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Këto janë dy ajete të surës El Hashr. Përkthimi i tyre është: O ju që besuat, kijeni druajtjen ndaj Allahut. Çdo shpirt le të ketë parasysh se çfarë ka quar përpara për të nesërmen. Kijeni druajtjen ndaj Allahut. Allahu padyshim është shumë i dijshëm për gjithçka që bëni. Mos u bëni si ata që e harruan Allahun, edhe ai i bëri ta harrojnë veten e tyre. Ata janë të ligj. Në përgjithësi vërejmë se rronja e çdo mëkati apo gjunahu është shpërfillja ndaj tij dhe mos përpjekja për të ruajtur nga ai. Por pikërisht kjo pakujdesi e shpije njeriu në mëkate të mëdha, sepse dalë nga dalë ai fillon të harrojë mirësitë, fillon të harrojë ato nivele të mirësive që një besimtar duhet t'i arrijë. I ftohet frika ndaj Zotit të Madhërisëm, i zbehet druajtja ndaj tij, humb besimin e plot në jetën e pas vdekjes. Kështu, një besimtar praktikisht fillon të largohet nga besimi dhe kushtet e tij, për të përfunduar më pas si jo besimtar në sytë e Allahut të Madhërisëm. Në ajetet e cituara më lart, Allahu i Madhërisëm për këtë u ka tërhequr vëmendjen besimtarëve, duke dhënë theks të veçantë. Zoti u thot besimtarëve
se shqetësimet tuaja nuk duhet të jenë për dëfrimet, argëtimet, kënaqësitë dhe rehatisë së kësaj bote, apo për lidhjet tuaja me të afërmit, shokët e miqt, por ajo që duhet të jetë shqetësuese për ju është e nesërmja. Në çfarë mase pra besoni në Zotin e Madhrishëm dhe shqetësoni për të arritur druajtjen ndaj Tij? Epiqendra e shqetësimeve tuaja duhet të jetë llogaridhënia në jetën që vjen pas kësaj jete. Nëse ndodh kjo, vetëm atëherë mund të keni edhe zhvillimin e moraleve të vërteta. Morale që do t'i përvetësoni në këtë nivel nuk do të jenë sipërfaqësore, por do të jenë thellësisht të destinuara për të tërhequr pëlqimin e Zotit të Madhrishëm. Përparimi juaj shpirtëror dhe deklarata juaj se jeni besimtar do të përputhen vetëm kur do të keni sy mbi të nesërmen. Besimi juaj pa interes dhe i sinqert në Zotin e Madhrishëm vetëm atëherë do të ketë vlerë tek ai kur do të përpiqeni për të fituar pëlqimin e Zotit, duke patur parasysh të nesërmen tuaj dhe kur do të përpiqeni vazhdimisht për të zbatuar porositë e Tij. Duke përkthyer ajetin e parë që recitova, Mesiu premtuar selam thot: O ju që besuat, kini frikë nga Allahu dhe çdo kush nga ju të ketë parasysh se çfarë pasurie ka dërguar për jetën e ardhshme. Kini frikë nga Allahu që është i gjithdijshëm dhe që sheh veprat tuaja. Do me thënë, ai njeh mirë veprat tuaja. Prandaj, kurse si nuk do të pranoj veprat tuaja false. Pra, Allahu i Madhrishëm, ne kemi nevojë të thellohemi dhe të shqetësohemi për këtë porosi të Zotit të Madhrishëm, që ne duke qenë të druajtur ndaj Tij të shqetësohemi për të nesërmen. Kjo është porosia e Tij. Ne të kemi sy mbi ato gjëra të cilat na përmirësojnë të nesërmen. Zoti i Madhrishëm që njeh mirë zemrat tona, që di shumë mirë se cilat janë veprat tona dhe i cili nuk kënaqet nga veprat sipërfaqësore, siç thot Mesiu premtuar selam, sepse ai bën dallim midis veprave false, sipërfaqësore dhe atyre që janë të vërteta. Pra, kjo pikë për një besimtar duhet të jetë shumë shqetësuese, që të nesërmën çfarë llogarie ai do t'i jap para Zotit. Ne nuk, si jo besimtar, nuk mund të mbetemi të kënaqur me veprat tona sipërfaqësore. Për të pasur suksesin e vërtet, ne duhet të ndjekim rrugën e takwas. Hazrat Kalifi i parë i Mesihut premtuar selam në një vend thot që në këtë ajet Zoti i Madhrishëm ka treguar një qeles, ka dhënë një qeles për suksesin edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Pra, me këtë ne do të kemi, duke zbatuar këtë porosi, ne do të kemi sukses edhe në këtë botë, edhe në botën që vjen. Allahu thot që çdo shpirt le të ketë parasysh se çfarë ka dërguar për të nesërmen.
Ne nuk grumbullojmë pasuri për jetën që vjen, derisa nuk shqetësohemi për se çfarë llogarie do të japim para Zotit. Këtu dua të them edhe një gjë tjetër, që ky është një ndër ajetet që recitohet në hutben e nikahut, pra në hutben e kurorzimit, martesës. Madje ky është ajeti i fundit që recitohet në hutben e nikahut. Dhe ajetet të tjera si dhe ky ajet, pra të cilat recitohen në hutben e nikahut, na tregojnë, na japin porosi të ndryshme. Ato na porosisin që ne të mbajmë gjallë lidhjet farefisnore dhe të plotësojmë, të përmbushim përgjegjësitë që kemi ndaj tyre, të përvetësojmë vërtetësinë dhe të zbatojmë të gjitha porositë e Allahut dhe të dërguarit të Tij. Dhe pastaj në këtë ajet Allahu thot që të kemi sy mbi të nesërmen. Dhe thot që nëse do të kemi këtë, atëherë ne do të zbatojmë më mirë porositë e Allahut dhe të dërguarit të Tij. Tani Allahu i madhrishëm, porositë e Allahut dhe të dërguarit të Tij janë të shumta. Dhe ato, zbatimi i tyre padyshim sjell një bukuri në jetën tonë shoqërore. Kalifi i parë thot, nëse njeriu ndërgjegjësohet edhe vepron sipas këtyre porosive, ai do ta zbukurojë edhe jetën e kësaj bote. Edhe jeta shoqërore e kësaj bote e tij do të bëhet xhenet për të. Pastaj përveç kësaj, duke zbatuar këtë porosi, njeriu jo vetëm që e përgatit veten, por edhe fëmijët e tij i përgatit, sepse thot çdo shpirt duhet të shikojë se çfarë ka dërguar për të nesërmen. Dhe fëmijët janë e ardhmja e tij. Dhe nëse besimtari zbaton këtë porosi siç duhet, ai bëhet garant i edukimit të fëmijëve të tij. Kështu pra, edhe fëmijët e tij zbukurohen dhe bëhen ndjekës të rrugëve të mirësisë. Pra, ato shtëpi, ato fise, ato familje, të cilat shkatrojnë veten e tyre për shkak të gjërave të vogla, nëse janë besimtar, duhet t'i kushtojnë rëndësi kësaj pike, që për gjëra të vogla nuk duhet të aprishin të ardhmen e tyre, të nesërmen e tyre, por të sakrifikohen për edukimin e fëmijëve të tyre të ardhshëm. Pra, ata, duke zbatuar këtë porosi, së pari duhet ta zbukurojnë të nesërmen e tyre, edhe së dyti edhe të nesërmen edhe të fëmijëve të tyre. Po të zbatohet kjo porosi siç duhet, atëherë shtëpitë ose familjet që shkatrohen për gjëra të vogla nuk do të ndodhin, nuk do të përfundojnë kështu. Fëmijët tuaj nuk janë vetëm e ardhmja juaj, por edhe e ardhmja e kombit edhe e xhamatit. Ata janë pasuri e xhamatit. Është përgjegjësia e prindërve që t'u tregojë fëmijëve rrugën e drejtë. Dhe kjo mund të ndodhë vetëm atëherë kur prindërit zbatojnë me përpikëri të gjitha porositë e Zotit e të dërguarit të Tij. Zoti na e mundsoft këtë.
Ky është një aspekt i zbatimit të kësaj porosie, कौम का भी सरमाया है। të cilin çdo besimtar duhet ta ketë parasysh. उनको सही रास्ते दिखाना माँ बाप का काम। Pra që ta zbukurojë veten e tij, të nesërmen e vet, edhe të nesërmen e fëmijëve të tij. अपने आप को Edhe kështu ta zbukurojë jetën e kësaj bote dhe jetën që vjen. चलाने की कोशिश करने वाले हैं। अल्लाह ताला Në jetën tonë तौफीक अता फरमाए। vijnë raste të plota të tilla kur ne nuk punojmë me takua. जो दिलाई है Kur nuk kemi sy mbi ahiretin, अपनी kur और बच्चों की दुनिया व u japim më shumë rëndësi mjeteve dhe mbështetjeve të kësaj bote se sa बेशुमार mbështetjes së Zotit të Madhërisëm. जब हम Në mënyrë të pavetdijshme japim rëndësi botës आखिरत पर për shkak të dobësive, për shkak të përtatësisë, për shkak të pakujdesisë. नजरियात को ही सब कुछ समझ लेते हैं। दुनिया Ne shkatërrojmë të ardhmen edhe të kësaj bote लाशऊरी तौर पर तरजीह देते dhe edhe të botës tjetër. हैं। फिर अपनी कमजोरियों की वजह से, नाअहलियों की वजह से, सुस्तियों की वजह से Nuk mendojmë që इस दुनिया को cilat mund të jenë pasoja भी बर्बाद करते të këtyre veprimeve. Kalifi i parë i Mesit Premtuar në një vend në me fjalë të shkurtra अगले जहान की कल को भी e shpjegoi këtë ajet duke thënë se një besimtar duhet ये नहीं सोचते që të ketë parasysh pasojat e veprës që po bën नताइज निकल सकते। paraprakisht. Thot, njeriu अव्वल ने kur zemërohet dëshiron të vras, dëshiron të vjedh, यूं तो जो दिलाई por कि मोमिन को चाहिए nuk arrin të mendojë se cilat mund të jenë pasojat e veprimit. वो पहले सोच ले कि इसका नतीजा क्या होगा। Pra, nëse do ta bëj këtë, atëherë mund të ndjek rrugën e takvas, pra që të mendojë për pasojat. गाली Dhe të gjitha mëkatet që bëjmë किसका अंजाम i bëjmë vetëm sepse gjatë bërjes së tyre पर कदम मारने की तौफीक। njeriu अगर हम देखें thuaj se është i djallëzuar. तमाम बुराइयां Pra atë e drejton një djallë i cili e bën t'i harroj pasojat. Rrallë herë ndodh që ndonjë që vret apo që bën ndonjë mëkat pasi हमारे दिमाग में ta ketë bërë krimin vjen edhe dorëzohet. Rrallë herë ndodh. Çdo kush që pasi ti ketë kaluar kjo fazë përpiqet të fshihet. शायद ऐसा होता है कि कत्ल वारत करने वाले या गुनाह Çdo i mençur pra इकरार कर kur i vjen mendja खुद अपने आप përpiqet ta fsheh नताइज भुगतने की veten e tij. Nuk flasim për kriminalët, जो खुद ही पेश करते हैं तकरीबन por flasim për besimtarët, हर अकल वाला आम pra për ata që besojnë në Zotin e Madhërisëm. कानूनी कैफियत से बाहर आता है तो अपने आप को बचाने की कोशिश करता है। Shenja e besimtarit जुर्मों का sipas Zotit, sipas këtij ajeti thot, është që ai मामला अल्लाह ताला të ketë parasysh mbi të pasojën, जो आती लोग हैं जो बिल्कुल पागल हैं duke बल्कि folur rreth kësaj pike kalifi i parë vijon कि मोमिन की निशानी कल पर नजर रखना है। njeriu duhet të besojë se Zoti është i gjithdijshëm mbi çdo gjë që bën ai. कि नताइज Pra mbi çdo vepër që bën njeriu, नजर रखने Zoti është i gjithdijshëm. पैदा हो किस तरह नजर Nëse njeriu fiton këtë bindje इसके लिए आप फरमाते हैं që ka një Zot i cili e sheh mirë, "आओ खबीरों बिमा तामलून", i cili कि जो काम तुम करते हो अल्लाह ताला sheh çdo përtatësi, çdo vepër të keqe, çdo ligësi dhe e dënon, atëherë ai njeri mund t'i shpëtojë ligësisë. बादशाह है जो हर किस्म Shumë njerëz बदकारी दगा bëjnë padrejtësi edhe në detyrimet e tyre और उसका बदला të kësaj bote, në punët e tyre, तो वो बच सकता है। nuk qëndrojnë besnik
në punët e tyre, ऐसा ईमान për shkak të përtatësisë, për shkak të mosbesimit. Edhe ata e kanë shkatruar të nesërmen e tyre. फिरफा Edhe risku që fitojnë prej kësaj prej punëve prej kësaj mënyre nuk mbetet halal. उसका हक अदा नहीं करते, Pra, ky ajet उसका मतलब është shumë i gjerë उन्होंने भी अपनी कल को बर्बाद dhe në çdo hap अपना रिस्क जो उन्होंने हासिल किया वो भी हलाल नहीं है। e kap këmbën e njeriut besimtar बस që të mos shkojë drejt mëkatit. जो अपने कल पर नजर रखने की तरफ तवज्जो दिला रही है, Pra, बड़ी वसअत रखती है। ka nevojë që ne të krijojmë këtë bindje që Allahu i Madhrishëm पाँव पकड़कर me të vërtet sheh çdo vepër që po bëjmë ne. और गुनाह की तरफ भी बढ़ने से रोकती है। Dhe बस ne duhet të kemi bindje që ai në sheh jo vetëm vepra të mëdha, por edhe të vogla. कि अल्लाह ताला Nganjëherë disa vepra duke i kujtuar se janë të vogla, ne ja anashkalojmë अमल को देख रहा है। dhe përtojmë t'i bëjmë इस बात पर ose भी यकीन i bëjmë në mënyrë हर किस्म के mashtruese, फरेब, चाहे वो nuk e përmbushim मुनाफा कमाने के लिए कर रहे हैं, marrveshjen. अपने काम में सुस्ती दिखा रहे हैं, Atëherë gjëra të tilla nuk i pëlqejnë Zotit. वाहिदे के मुताबिक जानबूझकर Dhe nëse nuk i pëlqejnë Zotit gjëra të tilla, atëherë किसी को दुआ rezultati padyshim është dënim prej tij. फाद उठा सकें, Prandaj तो याद रखें besimtari, ऐसी बात porosia që besimtari duhet të ketë sy mbi të nesërmen, खुदा ताला को पसंद नहीं तो फिर i kërkon që ai të pastrojë इसका बदलाव marrveshjet e tij, lidhjet e tij shoqërore, marrveshjet e tij मोमिन को shoqërore, कल पर नजर madje edhe ndërkombëtare, edhe रखने të ndjek rrugën e takwas. मामलात से लेकर Dhe ai që nuk bën një gjë të tillë, कारोबारी duhet të shqetësohet që बैनुल-अक़वामी do të ketë dënimin e Zotit. मामलात पर Njeriu nuk besimtari nuk duhet të mendojë që çështjet e kësaj bote nuk kanë lidhje me besimin. फिर वो इस बात को भी ज़हन में रखे Në fakt, takwaja ऐसा इंसान i përfshin të gjitha veprat e njeriut, edhe të kësaj bote, edhe ato që ai bën për hir të botës tjetër. Njeriu nganjëherë mendon के लिए se तकवा पर चलने का हुक्म है और तकवा që में njeriu nganjëherë mendon të shpëtojë दीनी और दुनियावी humbjes së kësaj bote खुदा ताला की dhe përpiqet të gjejë ndonjë përfitim gjithçysh. Por ai duhet të di se nuk mund të ndjek asnjë rrugë të tillë e cila इंसान के është mashtruese, po që se është besimtar. हासिल कर Kjo në dukje mund të jetë një sprov e kësaj bote, चाहिए por në të vërtet कोई ऐसा ajo shndrohet në sprov për besimin. लेकर फायदा हासिल Dhe siç u thash më përpara, dalë nga dalë, një njeri i tillë मान से heq dorë edhe nga besimi, pastaj edhe nga Zoti. दुनियावी मामला Prandaj, një besimtari gjithnjë duhet të ketë parasysh që sprov në besim është shumë më e madhe se sa sprov आहिस्ता në këtë botë, दीन और खुदा से, sepse me sprovën e besimit इसीलिए एक ati i shkatrohet edhe bota edhe ahireti. ईमान का इब्तिला दुनियावी इब्तिलाओं से बहुत ज्यादा है। Pra, ne duhet të analizojmë zemrat tona दुनिया और me दोनों synimin që duhet të shikojmë pasojat e të gjitha veprave tona dhe को टटोलते रहना चाहिए। të jemi të vetëdijshëm se Zoti i sheh çdo punë që po bëjmë. Kur do të kemi këtë mendim, atëherë ne खुदा ताला की मेरे हर काम पर नजर है। do të fillojmë të bëhemi besimtar të vërtet. जब पैदा हो जाए तो मोमिन एक हकीकी मोमिन Për të parë ose për të realizuar këtë kriter, nuk ka nevojë për përmbushjen e ndonjë formulari të ndonjë sektori të xhamatit,
çdo kush, secili vetë mund të bëj këtë analizë se a është në këtë nivel apo jo, që para se të bëjë në një vepër mendon se Zoti i Madhrishëm e sheh punën e tij. Dhe ai me qëllim të pastër, pra ai njeri me qëllim të pastër po bën atë vepër për ta fituar pëlqimin e Zotit të Madhrishëm. Nëse e bën kështu, atëherë ai fiton edhe shpërblime, sepse Zoti ka premtuar shpërblime të shumë fishuara. Në të kundërtën, njeriu duhet të di se Zoti ndëshkon për synimet e tij të gabuara. Kur çdo kush nga ne ka këtë mendim dhe fillon të zbatojë, të përmbush përgjegjësitë e tij në këtë mënyrë, atëherë xhamati nuk do ketë nevojë për sektor të ndryshme që merren me edukimin e antarëve të xhamatit. Dhe atëherë vetvetiu niveli i edukimit të antarëve do të përmirësohet, do të rritet. Nuk do kemi probleme gjatë edukimit të antarëve të xhamatit, nuk do kemi çështje mosmarrveshje të ndryshme që dalin her pas here midis antarëve. Nuk do kemi nevojë t'ju kujtojmë her pas here çështje të ndryshme të vogla. Pra ka nevojë që ditë e natë të analizoni zemrat tuaja, se të shpëtoni veten tuaj prej sulmeve të shejtanit. Nëse nuk na vjen mendimi për ta bërë këtë punë, edhe ky është një ndër sulmet e shejtanit, sepse është shejtani i cili na bën të harrojmë Zotin. Nëse ne nuk kemi shqetësim se duhet të bëjmë këtë punë, atëherë edhe kjo është punë e shejtanit. Është ai i cili na thot se harroni që Zoti po ju sheh. Nëse ne bëjmë një analizë, atëherë dalim në përfundimin se shumica nga ne nuk mendojnë se cilat mund të jenë pasojat e veprimeve të tyre. Kjo ndodh sepse, siç thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shejtani rrjedh në gjakun e njeriut. Shumë nga sëmundjet e dëmtojnë njeriun, sepse ato e infektojnë edhe futen në gjakun e tij, rrjedhin në gjakun e tij. Ngadal vjen kur ato e dëmtojnë rënd njeriun. Fillimisht ai nuk e kupton. Madje edhe nëse është shumë i kujdesshëm, nëse sulmi i sëmundjes është i nivelit fillestar, kur ai shkon tek mjeku, edhe mjeku nganjëherë nuk e dallon dot se ekziston ka ndonjë sëmundje në gjakun e tij. Por sëmundjet vijnë sepse atmosfera është e mbushur me mikrobe dhe janë disa sëmundje që përhapen nga njëri tek tjetri. Edhe sot ne shohim, kemi shumë rast, shumë epidemi. Fillimisht nuk kuptohen, por kur ato, pra sëmundjet e tilla marrin për masa të mëdha, atëherë kuptohet. Por ajo që është më shumë shqetësuese në këtë kohë është sëmundjet shpirtërore. Dhe atmosfera shpirtërore është e stërmbushur me sëmundje të tilla. Dhe njeriu as nuk e kupton se në cilën kohë shejtani e sulmon dhe futet në gjakun e tij. Edhe ai ka filluar të infektohet, pra ai njeri ka filluar të infektohet prej tij. Por ka një dallim midis sëmundjeve fizike dhe atyre shpirtërore. Sëmundjet fizike,
kur futen në gjakun e njeriut, atëherë njeriu pas një farkohe e kupton dhe edhe e ndjen shqetësimin, e ndjen dhimbjen dhe shkon te mjeku, shqetësohet, merr masa paraprake, merr ilaçe, kurohet, por në sëmundjet shpirtërore, edhe ju thash që këto janë më të rrezikshme sepse gjatë këtyre sëmundjeve kur njeriu pra sulmohet prej sëmundjeve shpirtërore, kur shejtani e sulmon, atëherë ai nuk ndihet i sëmur. Mendon se ai është i shëndetshëm. Kur shokët e tij, të afërmit e tij ose dashamirësit e tij e shikojnë se është sëmur shpirtërisht, edhe i tregojnë, po ai prap ata i mendon se janë në rrugën e gabuar, por veten e sheh të shëndetshëm. Pra, ky është dallimi, edhe ky dallimi tregon rrezikun e sëmundjeve shpirtërore, që në sëmundjet fizike njeriu merr masa kur e kupton, sepse e ndjen dhimbje, por në sëmundjet shpirtërore nuk e ndjen. Dhe për këtë arsye këto të fundit janë më të rrezikshme. Madje disa herë kur ai kur e kupton nuk ndihet i gatshëm për të kuruar prej tyre. Pra, një besimtar para se të sulmohet prej sëmundjeve të tilla shpirtërore, duhet marr masa paraprake. Siç ju thash që atmosfera vazhdimisht është e stërmbushur me sëmundje shpirtërore në kohët e sotme. Dhe për këtë arsye, juve ju duhet një angazhim i plot dhe i vazhdueshëm për të mbrojtur prej tyre. Një besimtar i vërtet dhe i sinqert vazhdimisht përpiqet për të ruajtur prej tyre. Gjithmonë mbani mend, besimtari as edhe një herë nuk qëndron larg frikës dhe druajtjes ndaj Zotit të Madhërisëm. Rreth profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam përmendet që ai sa herë që qohe gjatë natës ndihe i përulur, i friksuar dhe me shumë përgjërime i lutë e Zotit. Në një herë Hazrat Aisha, pra bashortja Hazrat Aisha radhiyallahu anha, kur e pa në këtë gjendje të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, e pyeti: "O i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, pse po shqetësoheni kaq shumë ndërkohë ju janë falur të gjitha mëkatet, edhe të mëparshme edhe të mëvonshme? Pse keni kaq shumë shqetësim, kaq shumë dhimbje, kaq shumë frikë ndaj Zotit?" Madje vetë profeti sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që ju tregova që shejtani rrjedh në gjakun e tij, edhe në këtë kontekst kishte thënë se shejtani im është bërë besimtar, është nënshtruar. Pra ai nuk kishte më asnjë frikë që të sulmohe prej shejtanit, por prap kjo ishte gjendja e tij, që edhe në duke i përgjigjur pyetjes së Hazrat Aishas, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që edhe un kam nevojë për bekimin e Zotit për të shpëtuar. Edhe prandaj edhe un duhet të jemi përulur para tij gjithmonë. Pra nëse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tregohet kaq i shqetësuar, atëherë kush mund të jetë që nuk kam nevojë, kush mund të jetë të thotë se nuk ka nevojë të ketë parasysh se cila mund të jetë pasojë e veprës së tij. Pra çdo herë ka nevojë të kemi parasysh se cilat janë pasojat e veprave tona. Çdo herë kemi nevojë të shikojmë se apo ndjekim rrugën e takvas apo jo. Çdo herë kemi nevojë për mëshirën e Zotit. Çdo herë
kemi nevojë të mendojmë se si duhet ta shpëtojmë besimin ton. हर वक्त ये ख्याल दिल में रखने की जरूरत है कि मैंने अपने ईमान को किस तरह बचाना है. Në ajetin vijues që kam recituar, Allahu i Madhrishëm u tërheq besimtarve vëmendjen se mos u bëni si ata që e harruan Allahun, sepse Allahu do t'i bëjë ata që të harrojnë vetveten. Shembullin që ju kam dhënë se ata që janë të infektuar prej smundjeve shpirtërore mendojnë sikur nuk janë të sëmur, madje edhe ata të cilët pra dashamirësit e tyre të cilët u tërheqin vërejtje, edhe njerëzit e tillë i kujtojnë të sëmur, ndërsa vetveten kujtojnë të shëndetshëm. Pra këtë e thot pikrisht në këtë ajet Allahu i Madhrishëm, që nëse e harroni Allahun, ju do të harroni vetveten tuaj. Edhe në këtë gjendje nuk ka asnjë pasojë përveç shkatrimit. Duhet të dini që në përgjithësi njeriu e harron Zotin në 3 mënyra, ose janë 3 lloj njerëzish, të cilët pra në përgjithësi shohim që rrin larg Zotit. Lloji i parë është i atyre të cilët bëjnë guxim me të madhe duke e mohuar Zotin, dhe madje e thon duke thënë se nuk ka asgjë, pra nuk ekziston Zoti, dhe në botë ka një numër shumë të madh njerëzish të tillë, të cilët janë edhe intelektual disa prej tyre, dhe ata duke përdorur media dhe internet infektojnë fëmijët të rinj me mendimet e tyre. Lloji i dytë është i atyre të cilët nuk kanë besim të plot tek Zoti i Madhrishëm. Pra nuk kanë besim të plot tek Zoti i Madhrishëm, para të cilit ata do të paraqiten një ditë. Ata kanë një lloj besimi, pra pranojnë se ekziston një Zot që ka krijuar gjithësinë edhe i cili është i gjithfuqishëm, por nuk pranojnë, nuk zbatojnë porositë e tij. Dhe lloji i tretë është i atyre të cilët janë të zhytur në çështjet e kësaj bote aq shumë saqë edhe pse mund të quhen besimtar, por e kanë harruar krejtësisht Zotin. Kur kujtohen, luten, falen, edhe sapo t'u largohet vështirësia, përsëri e harrojnë. Pra nuk falen 5 vaktet. Por një gjë është e vërtet, që ata që e harrojnë Zotin përfundimisht vinë në një gjendje kur fillon degradimi i moraleve të tyre. Pra aty fillon rënja e tyre, dhe përfundimisht atyre u largohet edhe qetësia shpirtërore, qetësia mendore. Ata kujtojnë, pra njerëzit e këtij lloji të tretë kujtojnë se gjitha ecajaket e tyre duhet të jenë për të fituar këtë botë, ndërsa për Zotin ata dëshirojnë të mendojnë më vonë. Sepse ata shikojnë rezultate dhe qetësi të afat shpejta, le të themi, në çështjet e kësaj bote, ndërsa në çështjet e besimit nuk shohin një gjë të tillë. Edhe për njerëzit e tillë Allahu thot fa ansahum anfusahum, Zoti i bën ata që ata të harrojnë vetveten. Ndërsa besimtarëve pra në këtë mënyrë besimtarëve të vërtet Allahu i Madhrishëm thot, nëse ju jeni të druajtur të vërtet ndaj Allahut, nëse keni takuan e vërtet, edhe nëse jeni besimtar të vërtet, atëherë kaloni jetën tuaj sipas atyre kushteve që ju kam thënë, që Allahu ka thënë. Edhe njëra prej tyre është që të parashikoni pasojën e çdo vepre që bëni, edhe të jeni të bindur se Zoti ju sheh
në çdo vepër që po bëni, Zoti ju sheh edhe ju edhe veprën tuaj. ऐसी सोच हो Nëse do ta keni këtë besim, atëherë do të ndryshojë krejtësisht mënyra e të vepruarit और इंसान tuaj. महसूस करता है Më kujtohet कि इस वजह से अल्लाह kur kam qenë në Kenya në një takim aty në një pritje, kishte ardhur një politikan i hershëm, më tha që kishte takuar edhe kalifin e katërt të Mesihut premtuar rahimullahu alej, edhe ai i kishte këshilluar, pra i kishte dhënë një këshill duke thënë se para se të bënte çdo punë और वो नसीहत ये थी të jetë i vetëdijshëm, pra i tha kalifi i katërt këtij politikani, që para se të bënte ndonjë punë të jetë i vetëdijshëm se Zoti e sheh atë. Dhe ai politikan thotë që këtë porosi e kam zbatuar dhe më ka bërë shumë njeri të mirë. Nuk më kujtohet se ishte musliman apo i krishter, por kam përshtypje se ishte i krishter. Nëse kjo porosi ja vleti edhe një këtë krishteri, atëherë imagjinoni se besimtarët sa mund të përfitojnë prej kësaj porosie. कि अपने काम के Pra, besimtarët gjithmonë duhet të jenë të vetëdijshëm se Zoti i gjithdijshëm dhe i gjithshikueshëm është, dhe ai sheh çdo gjë që bëjnë besimtarët, çdo gjë që bëjnë njerëzit. इसी वजह से मैंने Nëse do të kemi këtë mendim, atëherë veprat tona do të jenë të frytshme. नहीं होगी Përndryshe, sipas këtij ajeti, Allahu thotë që njerëzit e tillë do të përfshihen në grupin e të ligjve. अल्लाह ताला ने यहाँ फासिक कहकर ईमान का दावा करने वालों को वादे कर दिया कि अगर तकवा पर नहीं चलते, अपने कल की फिक्र नहीं Kështu, Allahu i madhrishëm, duke i cilësuar si të ligj, और फासिक वो हैं u bëri të qartë atyre që deklarojnë të jenë besimtar, se nëse nuk do të ndjekin rrugën e takvas, nëse nuk do të shqetësohen për të nesërmën e tyre, dhe nëse nuk do të veprojnë sipas porosive të Zotit, atëherë do të kalojnë në kategorinë e të ligjve, të cilët shkelin kufijt e vënë prej Zotit, të cilët gjithnjë mbesin mëkatar, të cilët janë të padëgjueshëm dhe që i largohen së vërtetës. Prandaj, nëse nuk bëjmë analizën tonë dhe nëse nuk përpiqemi sipas kriterit të përcaktuar prej Zotit, do të jemi të kërcënuar. Duke sqaruar pjesën e parë të ajetit, Hazrat Kalifi i pari Mesihut premtuar radhiyallahu anhu thot: Mos u bëni si ata për të cilët Kurani thot: Nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Do me thënë ata që hoqën dorë nga burimi i mëshirës dhe shenjtërisë së Zotit, dhe me dredhit e tyre, shkurt pamësisë së tyre dhe me gjithë farhilesh të tyre përpiqen të korrin sukses. Çdo njeri kalon në vështirësi. Njeriut i janë mbërthyer shumë nevoja. Ai është nevojtar i ushqimit, në jetën e tij ai në jetën e tij ai gjen edhe miq edhe armiq. Por në të gjitha këto situata, njeriu me takua përpiqet që të mos i prishen marrëdhëniet me Zotin. Domethënë ai asnjëherë nuk e harron Zotin dhe atij i jep përparësi, edhe mbi miqt, edhe mbi gjërat e tjera të dobishme. Për shembull, तमाम हालतों में mund të ketë besim të shoku, por ka mundësi që ai të largohet nga bota përpara se njeriu të bie në vështirësi, खुदा से बिगाड़ना हो ose të mbërthej kaq keq në telashet e veta, saqë nuk i ndihmon dot as pak. Njeriu mbështetet te shefi i tij, por ka mundësi që ai të transferohet mu në kohën kur duhet t'i vinë ndihmë. कि न वो दोस्त मुसीबत से पेशतर दुनिया से उठ जावे Po ashtu, edhe ata të afërmit dhe miq të tjerë me të cilët njeriu mban shpresa se do t'i vinë në ndihmë, kur ai gjendet në vështirësi, kur atë e godet dhimbja, ka mundësi që edhe ata t'i largohen dhe të mos i vinë në ndihmë në kohën e duhur. Prandaj, pra asnjë qast nuk duhet ta shkopusni lidhjen me Zotin e Madhrishëm, sepse ajo qëndron edhe në këtë jetë, edhe pas vdekjes. फरमाया कि बस हर आन खुदा ताला से ताल्लुक न छोड़ना चाहिए Prandaj, Allahu i Madhrishëm thot se mos u bëni si ata që shkopusin lidhjen e tyre me Zotin
sepse si rjedhoje nuk do të jeni të mbrojtur prej brengave dhe nuk do të gëzoni kënaqësi, por do të shihni poshtrim nga çdo anë dhe ka mundësi që ky poshtrim t'ju vi pikërisht prej shokëve tuaj. Cilët janë ata që shkëpusin lidhjen me Zotin e Madhrishëm? Janë ata që janë të ligj, pra fasikun, siç thot Allahu, që janë të ligj, të pabindshëm dhe edhe ndaj krijesave të Zotit janë të pamëshirshëm. Pra ata që nuk përmbushin as detyrat që kanë ndaj Zotit, as detyrat që kanë ndaj njerëzve dhe robërve të Zotit. Prandaj çdo kush nga ne duhet të përpiqet të bëj veprat e tij sipas udhëzimeve të Zotit, të kemi sy mbi të nesërmën tonë e jo mbi dobit e përkohshme. Allahu na e mundsoft këtë. नहीं उन्हें शफकत अला खल्क़िल्लाह भी नहीं होती, अल्लाह ताला की मखलूक से शफकत भी नहीं करते, यानी ना खुदा के हुकूक अदा करते हैं ना बंदों के हुकूक अदा करते हैं। बस हम में से हर एक को कोशिश करनी चाहिए कि अपने हर अमल को खुदा ताला के हुक्मों के मुताबिक करने की कोशिश करें, अपने आर्जी फ़ायदों के बजाय अपने कल पर नज़र रखें। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.